Zoti Meta, ju keni deklaruar se kur ndryshua datën e zgjedhjeve për në tetor, qershorin e kaluar, kishit marrë premtimin e Zotit Basha se do të merrte pjesë në zgjedhje. Një ditë më para je mohoi këtë argument tuaj. Kush gënjen, Zoti Basha apo ju? E kuptoj, ju keni shqetësimin se çdo ndodh me ndryshimet në kodin zgjedhor. Atëherë, meqense un kam qenë gjithmonë i parashikueshëm, do të mendoj që këtu dalloj nga gjithë aktorët e tjerë, qofshin vendas, qofshin Shqipfolës, atëherë duhet keni të qartë këtë gjë. Siç u kam thënë vjetu, që nëse nuk do të bëhen zgjedhje lokale gjithëpërfshirëse, Shqipëria do të ngelë në klasën tetor, dhe vetëm kaq, ju kam thënë do marrim qafë edhe Maqedoninë, Maqedoninë e Veriut tani, edhe morim qafë, apo jo, sepse është kriteri i Kopenhagenit, që edhe pse këtu nuk e thot njëri, edhe si përmend me njëri ato kritere, se na është mbyllur ambasada daneze, ato ekzistojnë atje në Bruxelles, aty ku merren vendimet, ju e dini se si doli apo. Dhe u shtuan kushte të reja për Shqipërinë. Tani kalojmë te kodi, se ky është shqetësimi, dekretet për zgjedhjet. Se s'është problem për të bërë histori. Po, se historinë e dini ju dhe e dinë gjithë. Tani un shpresoj shumë. Jam shumë i entuziazmuar nga lajmet e fundit. Nga gjitha llojet e cicërimave që ka i progres për çështjen e këshillit politik. Mezi po pres të dorë të orkasi gjithë të ju këtë konsensus. Dhe kudo që të jemi në Shqipëri, do të kthehemi menjëherë këtu që ta firmosë menjëherë konsensusin e tyre dhe të lajmërojmë gjithë botën që kjo është një arritje shumë e madhe. Tani, e zëmë se palët nuk kanë dakord apo jo. Unë nuk e di se për çfarë arsye, po nuk e dëshiroj kur këtë gjë. Unë do të shikoj nëse miratohet në mënyrë të njëanshme, është së është përputhje me kushtetutën, me ligjet, me rekomandimet. Mundësia ime është ta kthej një herë për reflektim, për çdo rast dhe kaq. Pastaj se si veprojnë është në varësi të aktorëve të tjerë, nuk është në varësinë time, por në çdo rast me konsensus që këtë mezi po e presim të gjithë edhe dy ditë kohë ka ngelur, por edhe në mënyrë të njanshme që nuk do të habiteshim, sepse këtu ka gjithmonë zhvillime të paparashikueshme dhe të befasishme, përsëri si presidenti i Republikës do të bëj qartë që në hapësirën kohore që kodi do të mlejoj me konsensus apo jo, në ditën më të parë të mundshme, në momentin që do të kem hapësirën kushtetuese ligjore, do të shpall ditën e ardhshme të zgjedhjeve të përgjithshme në Shqipëri dhe nuk do të bëj asnjë konsultim formal me asnjë forcë politike. Sepse jam i sigurt që të gjithë mezi presin një parlament të ri, plotësisht legjitim, pra që do të thotë kur palët kambull netin për zgjedhjet lira të ndershme, që ato të mos jenë më një bllokim për integrimin evropian të Shqipërisë, por edhe sa do pak më legjitim le të jetë se sa ky që është. Dakor? Qa do thot kjo? Kjo do thot që të kemi të qartë. Që në qofë se kodi nuk miratot me konsensus, zero, a kam thënë e vjetë zero, po su bën zgjedhje lokale gjithë përfshirë se hape negociatat tetor për tetorin e kaluar, po a kam thënë kështë për. Bani të një këtë registrojnë. Zero, qeljesh negociatash të Shqipëris me bashkimin Europian. Jo deri në zgjedhjet që vinë, por edhe pas zgjedhjeve që vinë. Pra, sa i bje, një 5 vjetë paktën e keni të humbura. Përgjësia do tjetë atyre aktorve që bëjnë këto gjëra. Apeli im është, i lutem esni këtë rrugë konsensit, se kjo është gjithë shumë e mirë për vëndit dhe unë inkurajoj fuqimisht të gjithë në këtë drejtim. Tjetër që mos haroni, se kemi dhe presidencën e kryesimin e radhës të OSBE-s, dhe do t'ishte një turpi madh që Shqipëria, përveç tyre ngjarve të fundit me teatrin e me zhvillime të tjera, që Shqipëria me mediat e me shumë çështje të tjera, që Shqipëria të mos përmbush rekomandimet e OSBE Odirit. Nuk do të kishte, dhe ishte një rast i paprecedent në historinë e OSBE-s. Megjithatë, zgjedhja e tyre, presidenti është shumë i qartë. Firmoset dekreti Zoti Met nuk kthehet më mbrapa. Kush do të hyjë zgjedhje, kush do të ikë nga zgjedhjet. Faleminderit. Natyrisht
kjo nuk do të mjaftoj, prezidenti do bëj punën e tij. Prezidenti do të drejtohet gjithë botës demokratike, organizatave ndërkombëtare, mediave tuaja, do të marr masat e tij për monitorimin e zgjedhjeve tashme dhe kushdo që do të hyjë për të marr pjesë në zgjedhje, ka inkurajimin e presidentit që të marr pjesë edhe të luftojë për të përfaqësuar gjithë shqiptarët që janë në opozitë dhe që sot kanë ngelur në rrugë, sepse nuk përfaqësojnë asnjë institucion.